Lista e Rusisë me vendet që sipas tyre imponojnë sjellje shkatërruese në kundërshtim me vlerat shpirtërore dhe morale ruse, mes të cilëve janë shtuar Greqia dhe Kipria, u bë publike nga qeveria pas një vendimi të kryeministrit të Rusisë. Lista është një përsëritje e listës së vendeve jo miqësore ndaj Rusisë. Përveç Greqisë dhe Kipros, lista përfshin vendet e Bashkimit Evropian, duke përjashtuar Hungarinë dhe Slovakinë dhe vetë Turqinë. Kjo listë përfshin gjithsej 47 vende dhe territore, duke përfshirë edhe Shqipërinë, Shtetet e Bashkuara, Britaninë e Madhe dhe të gjitha vendet e ashtu quajtura koalicioni perëndimor, pra Japonia, Australia, Zelanda e Re, Korea e Jugut, por dhe Tajvani. Si pas dekretit, qytetarët perëndimor që ndjen të shtypur ose thjesht nuk pajtohen me politikat neoliberale të imponuar ndaj tyre dhe ndaj vlerave shpirtërore dhe morale me Rusin, janë të mirë pritur në Rusi.